Domethënë më ka trastuar dhe ka trastuar. Kaq me ty e mbyllë. A ka një tjetër pyetje që ke? Bën një pyetje sa të doni, nesër ose më vonë mund t'i bëjmë fat mirë. Kiçë, jo dhe më mase. Përveç famës mos na prekni famën televizionin nuk i dua fare ato. Kiçë, kiçë. Fare nuk dua ato pyetje. Jam lodhur boll. Famën televizori, nesër presim po ku ka dalë televizor për herë parë, jo po për çfarë. Njerëzit duan të shohin atë kiçën e vogël, atë kiçën. Po tash televizor. Po tash historia më për këtë, jo çka ke bën. Okej, po. Ku mos më thon mazë. Çka ke bën? Ku ke qenë vogël? To. Ça ha vazhdo e no, ha. Do të bëjmë pyetje se kini. Vazhdoni bëni 100 pyetje se do të flasë. Ne kemi kohë gjithë tash. Kush do ngrihet? Ngrihet mund, vjen. Jo, e na. Jo, s'kam mundi bëra dy pyetje mirë. Ne i marrëm pyetje, ço e na. Kiçe, hapja jena se flasi, ama. Jo, jo, se hapja jena. Jo, jo, se më ashtu ti. Kiçe, një sekondë, ne zonë s'ka bërë adhurimi s'ka bërë. Të lutem. Do rish gjithnatën aty. Ne ty tokë mia prosti më vërmë atë këto, ama se e mua më ka prosti valunin. Normal, valla. Ditën e mirë. Kiçe zgjat shumë për zotin dhe do. Okej, un programin e kisha më shumë për ty. Ço është? Kiçe, s'ka problem. A ka një pyetje tjetër? Se na të bosha. Klevis, vazhdo me Klevis, pastaj Toni, pastaj Ali. Ta uri, se kam qef, kam qef kështu edhe dy pyetje. Kiçe, kur do vjen ti ta? U jam ke brinjët. O, a fani, nisë, okej, ja duri, nisë me Klevis, pa ja duri me çfarë hava. Por fëmirin adhurim nuk dua kështu. Kiçe, atë vandot kur e punë vogël të lut të shtem në shuk, kështu që morrem ndaj djoll. Unë i zia me gurë, kur isha e vogël. Shoqet nuk i doja. I kishe rria me çuna, që kur isha e vogël. Edhe mamaja ime thoshte djali mamaz gjithmonë, rria me kushurin. I rritsha, unë i shkull qa flok gocave. A është vërtet që ke luajtur futboll me çuna, është të... Jo, jo, futboll, se pëlqej sport, jo. Jo. Kam frikë nga futbolli. Më jep... Ta bëj edhe i pyetje. Më jep një lloj neverie sporti, futbolli, basketbolli, më jep. A ke rënë nga djola ju? Në shkollë ka pasi vesh lapushe rrifsha atë gjithmonë. Gjithmonë është dikush. Kiçe. Kur ke qenë vogël, folja, është e vërtet që ti ke marr kallamishtet, misrat. Misrat që janë me flokë të kuqe dhe i bëheshe si kukulla me ato flokët. Leckat e çimendos një me kushurirat. Me kushurirën. Leckat e çimendos ja bëhet gërshet, i rrifsha na herë. Merresh ato Se di, por e misrat. Ti duhet ta dish, ke parasysh ato. Misrat, po dhe misrat, po po dhe misrat. Ke lodh kukulla me misra. Po, i vizatoja. Edhe ato, i ke parasysh ato kallamat që bëjmë me fije që dalin anë kanalit, edhe me ato lozja, po lodhi duhet ta kish parasysh. Manjola duhet ta. Deri von, domethënë deri von kur u bëra adoleshente, është e vërtet që është bë i foto jotja e famshme, ke pas një foto me traktor mbrapa. A bën Ta kam qu. Ma ke qu mua për një pasë për një. Ta kam qu, ta kam qu, ja ta kam qu t'ja. Po qa bëshe me atë traktorin aty? Babi, venim pun me atë traktorin dhe babi... A i ke dhanë traktorit? Ja. Traktor që punë të togën e rë që vjef. Kiçe kam i pyte tjetër. Po, pasaj pyte fundë, pasaj vesh në një, të tre, ha. Kam i fakt dy pyte, po të me të bërë një shkuat dhe një pak më gjatë. Ja, ja. Kjo diskriminim, kjo pa barazi. Apo të rodhën unë? Okej, o Fatmir, të lutem, o Fatmir, vazhdo e thonë. Për Fëmirin, ku e kun e vogël, a e kun e famshë? A ke linë me të mishë? A të kanë njohë të ma hollë, pëtë më të thonë. Pyte tjetër. Vetëm lagja. Harroj famës, jam famës, jam e famës, jam e famës, me harroj famës. Vetëm lagja. Ka pas ramë, së dhatër e ka qenë krye fjallë të rrisë. Shë historia, shë historia, sërëzë është tash. Që ti e bua famës shumë me një telefon. Ka zonë asës. Do t'ale për në fund 2 minuta, vazhdo të lejës. Jo, rre famës. Ta bëj pyetjen prosh. Ta bëj fatë mirë, se i kishte gati. Po, fatë. Kam dy pyetje. Po. E pora, sa që unë shoshet ngusht? Ka që unë shoshet në ngusht. Jo, mirë, së ka shumë. E sekund, do me dalë i pyetje dytë. Shoqet, dy këto ishte, të se më kishte pyetje tjetër. E pyetja e para është kjo, kur përgjigjesh sa e bëj dytën, ka që unë shoshet në ngusht. Të lutem, o Eno, se pasi që Allah unë arrujt mërë burri dhe eut. Po bollë mërë burë, a ka mundë si bollë mërë burë. Ato që s'më bëjme. Se po e s'me këto shoqen ti me mërë burë, jashtë. Ato po folin avash, o Eno, ti bërtet e bërë, ato po folin avash. Shoqet ngusht.